për elementet më kyqë, më kryesor, që duhet të din besimtari dhe që Allahu Azza wa Jall e ka bo prej cilësive të parë të besimtarve të devoqë, është besimi në të fshehtën në gajtë. Kjo është esencial. Kjo fundament. Ai cili nuk e beson gajibin, s'ka mundësi të gjenë të vërtet. Për çka kse besimi në gaj është fundamenti besimit në Islam. Allahu është gaj. Për gaj e kena për qëllim të fshehur apo të padukshëm. Besimi në të padukshmen është element kryesor të besimtarit. Dhe Allahu Azza wa Jall, si thotë se i kutu, i ka nderu besimtarët me këtë cilësi kur i ka lavdru. Pse? Thotë se Allahu a gaj, melekët gaj, gjinët gaj, dita kiametit gaj, gjenneti gaj, gjenemi gaj, përpos pej nga mërtë dhe librat dhe këta dijat gaj. Dhe njoni si për e gaj koronin e kena paranesh dhe pej nga mërtë i kanë pa. Përgjigja është si thot se i të kutu dhe këto janë gaj. Për çka këse qëllimi besimit është jo me besu si libar që është në bibliotek, po me besu se kjo libër është i dërguar për anës Allahut është gaj. Dhe me i besu për nga mërti, jo që i si kanë qenë njeri që i kanë ngronë dhe kanë hecë në për trega, po me besu se kanë qenë për anës Allahut të dërguar, është gaj. Dhe sot se i të kutubi, kjo është pragu. Mene këta për fund. Kja është pragu që njeri unë nëse kalon në këtë provim e meriton të jetë më i lartë i më i nderuar, se për ndryshe ngel në pozitën e kafshëve të cilat nuk din dhe nuk veprojnë dhe nuk sillen vetëm me atë që e shofin dhe e prekin, pra në përmet të shtisa. Kja është pravë. Besimin nga i, besimin në të fsheh, besimin në të padukshëm, është provimi që e kalon njeriu dhe nderon logjikën e ti dhe ja jep hakun logjikës. Për çka këse thot vetëm këta që e kanë kalu këtë provim e din se logika nuk është aparat e krijuar i mjaftushëm për ta gjetë atë që është gaj. Për këtë arsye besimtarët janë të vetëmi që e din pse Allahu ja ka dhuru njerëzve logikë. Që ta ka thonë mend? Ti ka thonë mend të meditojsh, të veprosh me ato sende që janë për rreth teje dhe afër, dhe të përparoj se Allahu të ka bo më kamës në tokë. Ndërsa nëse beson gajbin e ke ngrit një shkallë më nalt se kafshët, për këtë arsye thot se i të kutubi në dalin materialistët në emën të përparimit dhe dëshirojnë që umetin të nëj thejnë prapë dhe të thojnë se nuk duhet të besohet vetëm qka shifët dhe prekët. E këtë të cilën shifët dhe prekët thot nuk ka krijes, nuk ka kafsh, nuk ka shtaz që nuk e pranon dhe nuk e beson. Allahu në nderoj me logik, po Allahu në nderoj më tepër me besim, dhe më tepër Allahu në nderoj kur në njoftoj me gajbin dhe në zgjeroj zemrat dhe në boni që ta pranojmë gajbin.